Përshëndetje të ndëruar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 10 në televizionin publik të Kosovës. Fillojmë me ngjarjet e ditës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe çështje të sigurisë Joseph Borrell se është i gatshëm për takime presidentit serb Aleksandar Vučić në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi, nëse ka vullnet të njëjtë edhe nga pala serbe. Siç ka njoftuar qeveria e Kosovës për takimin e Kurtit me Borrellin, të shtunën në Munich të Gjermanisë, i pari ekzekutivit kosovar ka thënë se Kosova është palë konstruktive në dialog dhe angazhohet për marrëveshje ligjërisht të obligueshme që në qendër ka njohjen reciproke. Në fund të janarit, Borrell pati kritikuar palët për mungesë gatishmërie për t'i ulur në tryezën e dialogut, ai pati thënë se te Kosova është më shumë jo gatishmëri. Të martën, Kosova e Serbia do të kenë takim në Bruxelles në nivel krye negociatorësh. Dje gjatë ditës në Munich, presidentja Vjosa Osmani u takua me presidentin e Letonis, Eglis Livits, diskutuan lidhur me situatën aktuale në Ukrainë dhe ndikimin e saj në shtetet Baltike dhe ato të Ballkanit Perëndimor. Presidentja Osmani ka theksuar se Rusia në vazhdimësi ka synuar dhe synon edhe destabilizimin e Ballkanit. Presidenca po ashtu përmes një komunikate për media bën të ditur se në takim u diskutua edhe për të ardhmen euroatlantike të Republikës Kosovës dhe për krahjen në këtë drejtim nga Letonia. Po ashtu presidentja ka kërkuar për krahje në procesin e liberalizimit vizave, ndërsa kryeministri Albin Kurti zbashku me kryediplomatën Donika Gërvala u takuan me kryeministrin e Bulgarisë Kiril Petkov. U bisedua për mundësit e intensifikimit të bashkëpunimit rajonal, sidomos në fushën e sigurisë dhe të diversifikimit të energjisë. Serbia vazhdon përpjekjet për mbajtjen e zgjedhjeve me 3 prill edhe në territorin e Kosovës, për këtë tashmë ka themeluar Komisioni Lokale Zgjedhore edhe për Kosovën. Analistët thonë se qeveria do tjetë para një presionit të shtuar dërkomtar që sërbëve të lejohet votimi edhe në Kosovë. Kosova i ka thënë jo referendumit serb në veri më 16 janar, por pavarësisht kësaj, Serbia nuk po i ndal përpjekjet që serbët në Kosovë të votojnë për zgjedhjet nacionale të 3 prillit. 45 ditë përpara këtij procesi, Komisioni Zgjedhor Republikan i Serbisë ka marrë vendim që të themelojë komisione lokale zgjedhore edhe në 5 komuna të Kosovës. Qeveria e Kosovës gjatë ditës nuk është deklaruar për këtë çështje, por qysh nga 16 janari nga partia në pushtet kanë thënë se sikurse për referendumin, vendimi do të jetë i njëjtë edhe për zgjedhjet. Analistët thonë se qeveria do tjetë para një presionit të shtuar ndërkomtar që serbëve këtu të lejohet votimi. Si pas tyre, qeveria duhet të gjejë mënyrë se si serbëve të mundësohet votimi pa u cenuar sovraniteti. Mënyrë që kome pas presion të madh nga faktori ndërkombëtar, prandaj mendoj që qeveria qysh dash do të fillojë ta përgatitë edhe si themi arsytimin se si do të arsytohet për mos lejen të mbajtjes zgjedhjeve, qoftë për shkak që mund të themi që cenon sovranitetin apo çka do tjetër, po duhet ta përgatitë një plan qartë se si ka me ju përgjigj faktori ndërkombëtar. Edhe është një parim i cili realizohet në gjithë botën, pra e realizojnë edhe realizohet edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe në Gjermani, edhe në Francë, gjitha vendet demokratike lejojnë votimin e qytetarëve të një shteti tjetër, natyrisht në formatin që ata e zgjedhin. Tani ideja është këtu se sa do të jetë, sa do të ketë kreativitet qeveria Kosovës që t'u amundsoj serve votimin duke mos e cenuar sovranitetin e Kosovës. Ndërsa drejtori i tashtu quajturës zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë Petar Petković ka thënë se nëse Kosova nuk lejon mbajtjen e zgjedhjeve serbe më 3 prill, atëherë nuk do të ketë më zgjedhje të Kosovës në veri të vendit. Po bëhen më shumë se një javë që zyra e regulatorit të energjisë ende nuk e ka bërë publik vendimin për rritjen e çmimit të energjisë elektrike, ndonse është kërkuar edhe nga partitë e tjera opozitare. Ish kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti ka thënë se rritja e shpenzimeve për 80% e ka dërguar në 566 milion euro koston e lejuar të shpenzimeve të sektorit të energjisë. Hoti ndër të tjera ka thënë se krizën energjetike nuk e ka sjellë kjo qeveri, por mos veprimet e saj e kanë përkeqësuar gjendjen energjetike në vend. Çështja e rritjes së çmimit të energjisë elektrike është vërtet shqetësuese. Krizën energjetike nuk është e ka sjellë kjo qeveri, po mos veprimet e kësaj qeveri e kanë përkesu jashtëzakonisht shumë
gjendje. Edhe shqetësues është fakti që pavarësisht se Zorreja është një institucion e vetë, kryeministri i vendit ka qenë akteri kryesor në mbështetjen edhe nxitjen e rritjes së çmimit të energjisë elektrike. U bën një javë sa që zyra rregullatore të energjisë ende nuk e ka bërë publik vendimin, sepse rritja e shpenzimeve për 70% prej 300 e sa milion euro ka qenë 566 milion euro koston e sektorit, koston e lejuar, shpenzimet e lejuar të sektorit energjisë, nuk është e qartë çka përfshihet brenda gjithë atyre shpenzime, kur dihet që ka edhe një subvencionim shumë gjeneroz nga ona e qeverisë. Vazhdojmë edicionin me një histori tjetër. Tashmë ka nisur shpërndarja e faturave të energjisë elektrike sipas tarifës së re. KESCO ka nisur zbatimin e vendimit të zyrës së rregullatorit për energji, i cili hyri në fuqi më nën shkurt. Qytetarët ankohen rreth çmimit. Shpërndarja e faturave të energjisë elektrike me tarifat e reja filloi që nga e premtja. Ankesat qytetarët i shfaqën më njëherë duke u shprehur të befasuar nga faturimi. Vështirë të përballueshme e cilësojnë disa qytetarë, përderisa disa të tjerë thonë se nuk ka pasur shumë dallim fatura e fundit. Për pjesën ndërmuese nuk do të jetë të përballueshme. Sa do të shtohet faktura? Ardhi kon ka 20-23 euro më shumë se e para, se para këtij muaji. Hamdi Malusha, njohësi e energjisë elektrike, thot se Zërej do ta ketë vështirë ti përmbahet vendimit për shtrëngtimin e rrymës. Nuk shoh potencial mbrëmja stafit menaxhues të bollshëm edhe profesional që kanë më ujtë me përcjell kecin edhe s'kemi me pas shkelje të kontratës. Nuk e besoj që ka më ujtë mu menaxhue me sot dherë kjo praktik e ngritjes, na kemi ardhë si pasojë kesh menaxhimit në këtë krizë. KESCO ditë më parë kishte kërkuar nga Zërej që këtë muaj të mos niste aplikimi tarifës së re, por kjo kërkesë nuk u mor parasysh nga zyra e rregullatorit për energji. Vazhdojmë tutje me këtë edicion. Bordi i Radiotelevizionit Kosovës dje ka aprovuar propozimin e ushtruesit të detyrës së drejtorit të përgjithshëm të RTK-s, Shkumbin Ahmet Xhekaj, për caktimin e Flora Masurica Durmishi si UD, drejtoresh e Radio Kosovës. Ahmet Xhekaj ka prezantuar një përmbledhje mujore të aktiviteteve dhe punës së tij, duke theksuar se fokusi i tij është sigurimi i funksionimit RTK-s në përputhje me ligjin dhe pritjet e publikut, duke deleguar përgjegjësitë caktuara tek profesionistët e posaçëm, unifikimin e departamenteve të komuniteteve pakic në televizion dhe në radio, përmirësimin e brezit frekuencor në Radio Kosova. Dhe në këtë mbledhje, bordi i RTK-s po ashtu ka miratuar planin vjetor dhe planin strategjik të njësisë së auditimit të brendshëm. Në kuadër të ekzekutivit, efektivitetit të punës, bordi ka themeluar komisionin për skemën programore në përbërje të tre antarve. Të ndëruar televizionistë, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ju falenderojmë për vëmendjen, do të shihemi sërish dhe me një edicion tjetër me informacionet më të reja këtu në RTK, një ditë mbar dhe miru pafshim.